Zonë dhe zëtërin, përshëndetje, mirë se po takojmë edhe sot. Në Imazh është kjo emisioni pas ditës në Radio Televizionin e Kosovës. Në pjesën e parë do të flasim me zotin Sami Lushtaku për rolin dhe kontributin e heroines Xhevë dhe heroit Fehmi Lladrovci, shtatorët e të cilve sot u zbuluan në Drenicë. Por jo vetëm për këtë, do të flasim edhe për listat e veteranëve dhe çështjet e tjera. Do të kemi një rrëfim ekskluziv të zotit Lushtaku për raportet e tij me heroinën dhe heroin Lladrovci. Zotit Lushtaku, mirë se erdhe. Mirë se gjendë. E pamë sot u zbuluan shtatorët e heroines dhe heroit Xhevë e Fehmi Lladrovci. Do të doja nga ju që ta kishim një rrëfim, si që edhe jemi dakorduar për këta dy njerëz që kanë bërë shumë për lirin e Kosovës. Janë, nëse mund të themi kështu, më specifik se sa të tjera, të edhe për deklaratat e tyre që i kanë dhënë, por edhe pse kanë qenë bashkëshort. A mund të adim fillimisht se kur jeni njohur me ta? Në Fehmi Lladrovcin jam njohur, kam pas rastin një herë, qysh para vitit 88-89. Nashta ma herët e kam dëgju si emër, po në post mundësi dhe rast me nejtë, dhe nënë ato vite kanë qenë kur kesh protesta, demonstrata dhe nxarët tjera, të rëndësishme në Kosovë. U takuat rastësisht, apo ju takoj dikush tjetër? Jo, ne kemi qenë antarë televizijës popullore të Kosovës, dhe nënë aktiviteti, jo në gjatë një viteve, në kam bërë bashkë me Fehmi Lladrovcin, unë naturisht aktivitetin të me kam fillu me legendën e kombit Adem Jashari dhe shokë tjerë, do mënë padesht me hymë me emra, dhe gjatë punës dhe aktivitetit kam posë rashe të një Fehmi Lladrovcin. Do mënë qëllimisht, do mënë kemi posë një jetë, do mënë jo këmë ditë sotë më dhavë, po me kalimin e viteve kohës aktivitetit kemi fillu që të njemi më mirë edhe të bashkëpunojmë bashkë për një kohë gjatë. Kur keni nisur që të bisedoni për atë që do të pason të më vonë? Po, e thashë dhe ma herët, ne qysh në vitin 91, një përleshim i policinë që kishtë komendant i legendarë Adem Jashari, ne dullëm përthuj se në malë dhe ishëm qeta e asoj kohët, qeta e njohër e Adem Jasharit, dhe që nga të vitit, dhe mëndëm edhe komuniku me telefon, edhe jemi po fizikisht, dhe kemi komuniku shpesh edhe për mes telefonove. Sepse aji ka qenë, në atë kohë ka qenë në Kroaci, në dijet... Në studime. Po, edhe në studime, po edhe në luftë, dhe mëndë edhe aje dhe Xhevë, dhe mëndë luftë e famsh me servis me Kroatë. Qëfar detyra bëndë në atë kohë, po flasin dhe sa nuk ishe një organizim, qëfar ndodhi me vonë, Fehmiu? Po, Fehmiu di që ka qenë në antarë i Levizjes për një kohë gjatë, në mund e mojë menë që në Gjermoni tani ka qenë edhe shefi kryesor i mbrojtjes ushtarake në Gjermoni. Në mund ka punu, është angazhu, është përpjek që djemë dhe vojzat e reja që ishë në Gjermoni të binë që kthehen në Kosovë dhe të juftojnë për vendin e tyre. Dhe ka pasë një detyrë që të motivoj njerëzit të kontribuoj që luftat... Jo vetëm gjenerotat e reja, po gjitha ta që kishin nga dëshmëri që të kthehen Kosovë dhe të juftojnë për vendin e tyre. Kur është aksioni e se momenti parë që ju me Fehmiun dhe, po këtë rast me Fehmiun dhe me Xhevën, keni marë pjesë në një aksion ose? Jo, në jam këthy, realisht, unë kam qenë në vitjen 94 kam shku në Gjermoni, dhe jam këthy me Bacin Fe dhe me Xhevën, jam këthy në vit, në Bacin Fe edhe një pjesë tjetër ka të nëtu me hynë në Kosovë në vitjen 97, në ndjetë dhe vrasja e nga Lahradinaj, këthejhen prapë në Gjermoni, dhe tentimi dytë ishë kur edhe tentimi dhe futja në Kosovë e një grupit madhë të atyre që kanë uhejtë që dhe ushtrinë shqiptarë të Kosovës, aja ka ndodhë në vitin 2098, kur fillë mas vrasjes se komandantë legendarë dhe meshare. Ne nuk e kemi ditë akuma a është vra, apo është gjallë
komandanti Adem Jashari dhe kemi fillu rrugën dhe ne kemi fut në Kosovë mas një javë, po thuajse. Më bëri përshtypje, baci fe, kështu e keni thirrur? Po, ne kemi respektu tejet mos e bacin fe, edhe unë dhe shokët e mi, ka qenë vërtet një njëri me virtute të larta, ka qenë shumë i afër me njerëz, shumë i edukuar, po edhe shumë i vendosur. Dhe vendimet që ai ka marrë, dhe ai ka shku vendimet dhe në fund. Dhe ne jemi fut në Kosovë dhe atërë, kur është formu shtabi i UQF-s, zona operative Drenicës, që ka ndodhë ma heret se zona tjera operative, ne gjithë, unanimisht, të kemi kërku që të me dhe drogë si tjetë komandant i zonës operative Drenicës, por ai nuk e ka desh, nuk e ka pranu. Dhe kjo, këtë barë marët jo? Jo, fillimisht e murë Sulejman Selimi, dhe pas taj, dhe mon, Syla shkoj dhe bo komendant i përgjeshëm, po që une e zavendësova me komendant zonës operative të Drenicës. Në këtë kohë, qëfar dhe tyre kishte, përveç që ushtarë, qëfar dhe tyre kishte në dojnjë dhe tyre specifike tjetëre? Ka qenë antar i shtabit të zonës operative të Drenicës. Në dojnë, fillimisht aj nuk ka pranu, aj ka desh që deshmuhet. Edhe para qytetarëve, edhe para shokëve, po edhe para bashk luftetarëve që vërtet e meritan gradën që ja jep dikush. Unë e kom pas rast që ma përmenu në luftime, unë kom pas rast për ka ndodhë gryka e Lapushnikut, unë kom pas fatin, po mënej, një PBT-ja, sepse unë kom pas rastin të jam me fejhen shumë kohë bashk, dhe vërtet strategia, lufta, të këpamjet për luft, fejha i ka pas të jashtëzakonshme. Dhe mund ka qenë një motivusi madhë dhe drejtuusi mirë një ushtrisht të Kosovës. Dhe gjdoher ka qenë për kratie dhe bashkëshortja e ti, tashma heroina Xhevë? Ta në herët, dhe nësë një herë nuk kam pas rast që unë tashë të mila drutin pa Xhevë. Dhe unë jenë rastet rada rastë. Pra ndesht edhe specifikë si rast, po Xhevë si personalitet, qëfar ishte? Edhe me Xhevë, dhe më nështajem një pak ma vënë që sa me Fehmin, po vërtet edhe Xhevë ka qenë një grua të herë të edukuar dhe e vendosur. Dhe mënë, ata i ka kriju zotë i vloh, dhe mënë që t'janë bashk dhe dhesin bashk. Dhe mënë, edhe dhekja kër i ka morë bashk. Nuk ka ndesh në asë një mënyrë që t'alen njoni, dhe mënë, vetëm dhe t'ik. Dhe mënë, më kujtu dhe të rastë kër mishë që kanë qenë në atë luft bashkë, në atë betej bashkë, kër është plagosë femija dhe kër femija ka kërku me gjithë kërë që plagohet Xhevë. Në mund Xhevë ka qenë e vendosë, në anë bashkë kemi orë dhe bashkë do të shkojmë në dvje. Që është një rast të të nënë vërtet i jashtë kanë shumë. Lidhja atyre vërtet ka qenë e fortë, sepse edhe letrat që Xhevë i dërgonte e fëmijut gjatë kohës kur vuanin në kohrat ndryshme në burgje dhe ishën të ndarë, edhe ato e kanë të reguar se sa e fort ka qenë lidhja tyre, edhe për atë dheun, jo vetëm lidhja tjetër emosionale. Në thashtë, në vëndë, si për Zotje ka kryu në qenë bashkë dhe në ra bashkë. Thashtë, në asë një herë nuk kom posë rast me po ata vetëm. Në mëndë, edhe në shpej, edhe në rrugë, edhe në luft, kam qenë gjithmon bashkë. Dhe ne kemi përzgjedhur sot disa prej letrave që heroina Xhevë Lladrovci ja kishte shkruar tashmë herojt Fehmi Lladrovci gjatë kohës kur ishin të ndarë dhe përvuanin në për burgjit e Serbisë. Të shofim se qëfar thoshte Xhevë në këtë letrë. Emri Liri. Nuk kemi thënë më kotë se për dashurin japim jetën. Për Liri rrisim e ruajm dashurin. Por edhe nuk e kursejmë për lirin. Jemi të shqetsuar pa mas për gjendjen e rënd dhe shumë të ndërlikuar që u krijua këtu në Kosovë. Vrasjet, krimet dhe maltretimet që po bëhen në popullin ton janë të lahtarshme dhe të papërshkrueshme. Këto ishin e janë ditë nga më të vështirat e më të rëndat në jetën tonë. Dhimbje e madhe dhe e përgjithshme e përshkoi tërë një popull.
për viktima që ranë, për lullet që u mbytën në gjak, vetëm pse ngritën zërin për të drejta, vetëm pse kërkonin të jenë të barabart me popujt e tjerë. Tani, edhe pas ngjarjeve të fundit, populli është më unik e më i vendosur se asnjëherë për të qëndruar pranë kërkesave të drejta deri në fitore përfundimtare. Letra me përmbajtje shumë të fortë, zënë Lushtaku. Absolut. Ashtu që shka ditë Xhevë. Në Xhevë vërtet ka qenë një gru shumë besnike dhe tonë ne që kemi qenë ofër Fehmis, Fehmiu dhe Xhevës, e dim qëfar karakteri ka posë Xhevë. Fillim e shta jarë edhe për një familje, si që dim gjithë, një familje patriotike që ka dhonë venit shumë, dhe unë mendoj që Xhevë nuk ka qenë rastisht atë ku është, edhe sëtë. Tashë nuk kom posë rastin me dhe shumë, me komuniku shumë, kemi morë pjesë në për luftimet, jo vetëm një herë, po diso herë, dhe vendosmëria e Fehmiut dhe Xhevës vërtet kanë qenë të jashtëzakonshme. Nëmë aja ka qenë një farmotivi për gjithë neve, e sidomos për gjeneratat e reja, për ata që ishin tri në luft, dhe moj mërë dhe në Likovë se kemi posë edhe një shkollë, e cila ka qenë vetëm për vojzat, ku Xhevë, nëmën, aty në vojzat ju ka full shpesh, edhe për para luftë, po edhe për luftët se si do cilën. Se Lushtaku, a ka pasë ndo një rast, ose a e ju ka ndodhu që ta dëgjoni herojnë Lladrovci tash, ti ke të thënë Xhevës që ti duhet që ndroshë shpej, mos e ja pas nesh, ose diqka në gjashme? Nuk më ka ndodhë, realisht mund, nuk më ka ndodhë me ndëgju këtë fjali nga Fehmi Lladrovci, pa kam ndëgju Xhevën, në mëndonë me cinde herë, jo një herë, që aja i ka të regu, ja ka bu të qartë të misë, se nuk ndonë nga ty, dhe pa mërësisht që ka të ndodhë me neve, nëse të ndodhë, që ka të ndodhë bashkë. Nuk ka posë rast ku dhe mi në kam një, realisht. Dhe jenë, në mëndë Xhevën e kam një, në ka onë që e kam do mërë, edhe unë kam e shku me ty dhe në fundë. Doa të kthehem të heroj Fehmi Lladrovci, sepse deklaratat e ti janë pak më të ndryshme se sa disa prej deklaratave të liderve të atërshem të ushtrisë lejmëtare të Kosovës. Zotit Lladrovci, në deklaratën e ti të parë që e ka dhënë për BBC-në, ku ka shpalosur dhe platformën ushtarake dhe politike të UÇK-së, shpeshe thotë, ne duam pavarësinë e Kosovës, qlirimin e Kosovës. Nuk e dini se e ka përmendur do njëherë bashkimin kombëtar që ishte pak më ndryshe se sa deklaratat tjera, zotit Lladrovci. Ja, unë mendoj që zotit Lladrovci, naturisht, në mund qëndimi, gjithë neve ka qenë që Kosovat të qlirohet, po në mendin e gjithë neve ka qenë bashkimi trojëve shqiptare. Ka qenë kauze jo një realisht. Edhe Fehmi Lladrovci. Fehmi Lladrovci fillimisht ka dresh që pavarësohet Kosova dhe ne të kemë kufit tonë. Prandaj, në basa sajtë dhe mërën është vëndetit qytetarëve, vëndetit dy shteteve, se qka do të ndohë. Dhe mërën nëse është vëndetit edhe jonë, edhe i shqiptarë Shqipërisë, po pëse jo dhe bashkimi. Që që e ka thonë, për nështë nuk e ka thonë për mjetet e informimit, po kështu mes miqve dhe shokve, dhe mërën ka qenë bili partizën një sajtë. Deklarata edhe në për BBC në atë ko, sigurisht kishte jehonën e vetë madhe. Ishte vendosur nga shtabi që Lladrovci të epte këtë deklarat, apo si ndodhe? Unë nuk e moj menë në atë ku, a ka posë, a ka morë leje në mësë si shpethuti, po di që Zotit Lladrovci ka qenë një pej antarve shtabit të zonës operative Drenicës, dhe vendimet e ka morë edhe vetëm, po edhe me mishë dhe me shokë. Do të dëgjojmë tash deklaratën e cila është rreth 6 minuta, por do të dëgjojmë të tërën komplet për parë se si e artikulon heroi Fehmi Lladrovci luftën UÇK-së, platformën ushtarake dhe politike. Mas një kohë e ka gjatë rezistencës pasore. Pse me nëni që është e domës dëshme me i marë pushkët, edhe personalisht pse ju e keni marë pushkët në dore dhe keni dalë një manjë?
Shqiptarët kanë pritë shumë kohë për ta parë bashkësi evropiane, shtetet e bashkuara të Amerikës, për padrejtësitë që kanë bërë popullit shqiptar. Lënda 1, lënda 2 dhe lënda 3 prapë kanë punuar kundra interesave shqiptare. Populli shqiptar i Kosovës don shlirimin përfundimtar nga fashistët dhe çetnikët serb. Periudha 81-90 është shumë e njohur edhe për opinionin evropian edhe për opinionin amerikan. Gjendja e shqiptarëve është për çdo ditë e më ndrydhur, më raskapitur, më lodhur. Me shkolla e mbyll, me fabrika e nal, me gjitha çka janë njerëzore. Dhe ne nuk i kemi marrë armën në dorë për arsye se kemi dëshirë se jemi çmuar me luftu, po i kemi marrë për arsye se është domosdoshmëri, pa cilën nuk kupton askush, as Evropa dhe as Amerika, prandaj është domosdoshmëri e kohës. E ushtria Jugoslave ka qenë prej kohës e kyçur në këtë luftë dhe ushtria Jugoslave nuk ka asnjë mundësi të luftojë për arsye se janë gjithë të ri dhe nuk kanë më tepër luftë, mirë po këta janë të gjithë njerëz të paguar. Dhe njerëz që me vite Miloševiqi i ka frymzuar me shovinizmin më të madh dhe me urrëtin më të madh ndaj shqiptarëve. Un jam plotësisht i bindur se rinia e serbe nuk do të jetë gatshme të luftojnë për Kosovë. Serb jeni vetëm lista. Do të argumentojnë serbet në akt edhe vetëm në rast terrorizmi që ka bërë shtyja shqiptare e Kosovës. Dërsa ne kemi me mija raste që falanga serbe ka bën terror mbi popullin shqiptar. Ne tregojnë një njerëz i pafajshëm që është vrarë nga ushtria shqiptare e Kosovës, një njerëz i parmatosën, një fëmijë ose një grua kudo qoftë në territorin e Kosovës. Dhe ne armët nuk i kemi marrë me luftu kundra popullatës serbe që jeton në Kosovë, por kundra regjimit çetnik dhe kundra forcave policore dhe ushtarake serbe që janë në Kosovë. Për çka po luftoni? Çka dëshironi? Ne dëshirojmë çlirimin definitiv të Kosovës. Është pa mundet në arruq njerëzit cilët janë në bisedime, kishin më pajtu dhe me një loj autonomie në Jugoslavin, a ishit pajtu ju me këta? Në masë të mënyrë, ushtria shtimtare Kosovës nuk pajtuat me asë një zgjidhe përveç pavarësisë Kosovës, të plot. A kishit dasht me pas një vend në bisedime edhe ju me marë pjesë? Ne jemi të gatshëm për bisedime gjithmonë me Serbin vetëm për kufi dhe për asë gjotë tjetër. U keni naj krah politikë në Prishtinë, nuk e keni dikon kishme hi negociata, dhe më thonë në politikë, qëka me nëni me voli? Ushtria shqiptare e Kosovës në ratë të veta ka edhe drejtus politikë. A me nëni që ka me artë koha, ku ishri dasht luftën e ju me zbrit prej maljeve, nështë ta me shku dhe në rrugë të Beogradit, a me nëni që ka me shku lufta dhe i që atër? Ne jemi të gatshëm dhe në rënd parë me berë luftën në Kosovë, për shlirimin e Kosovës. Po që se ka nevoj dhe shohëm se nuk bëhet ashtu si duhet luft, me gjithë ashtu kështu është luft shumë e parabartë, atërë në dhëtë mundurëm edhe apa tjerë që të janë nevojshme kohën. A kështë i dashtë nëse konflikti bëhet Kosovë me i nënkuadru edhe shqiptarë të në Malëzi, shqiptarë në Macedonia dhe shqiptarë të Shqipnisë? Si mas rëthona dhe situatët që të zhvëllohen Kosovë, atërë është e pa mundshme mos angazhimi shqiptarëve kudo që janë në Ballkan dhe në Evropë. Kisha dasht një dhënë rast me thonë diçka që ju kishit dasht me thonë botës, se që keni rast shumë shpesh, kështu diçka tjetër që kishit dasht. Ju falënderoj shumë, unë kisha me qiu përësi gjithë opinionin ndërkombëtare botënor, se është tërp sot në Evropën demokratike si thuhet, që 6% të Serbisë të apështon një popull me 90% ose 92% dhe të bani terror në Evropën demokratike të ashtu quajtur. Masi po folin për Amerikën e Evropën, a mendoni se ata kanë më inkuadruar këtë luftë me ushtri, do të thonë me forca, a kanë më inkuadruar ata? Ne nuk mendojmë se kanë më inkuadruar. Por edhe nëse inkuadruan, do të inkuadruan atë ku do të thresh te për vonë, kur do të bëhet gjaku deri në fyt. Masi keni kalu kohë në burg, po do më pyet, a kishit me vdek për Kosovën? Gjësish, edhe në dërshirën më të modha. Ma e pikës fish. Me ashtë ajtë është liria se jeta. Pyrën është mojnë kështën të të lajtë. Të gjithë ështarë të shtrisë qimtarët Kosovës janë vëdishëm se pushën e ka marrë me vdekë për lirinë e Kosovës. Dhe asë një nuk kërsejmë.
E do të ishte fati më i madh i jetës. A dyshim një nga intervistat dhe deklaratat që vlenë të përmendet më shumë ti fati më i madh i jetës të vdiste për Kosovë? Kjo është emocionale realisht. Edhe zbulimi sot i bustit të Xhevë dhe Fehmi Lladrovci vërtet ka qenë emocionale. Sepse se cilin ashta për e pjestarët tu që kjo se kishë posë këtë dëshirë dhe dhënë që të vritet për gjerin e këti veni. Përja që fëmiju dhe të tjerët e kam posë fatin, kurse ne të gjallët tash sjellemi kështu si po sjellemi. Do të flasim pak më vonë për këtë se si po sjellemi dhe si jemi bërë kohët e fundit, sidomos, por duhet të analizojmë pak të deklaratën. Ne e dim se në mediat ndërkombëtare në atë kohë nuk është që kemi pasur një reputacion të mirë. Ka pasur pretendime që UÇK-n ta quanin me terma të ndryshëm si organizatë terroriste, gjëra të tjera, irredentiste, përpjekje të ndryshme. Dhe kjo deklaratë dhënë për BBC-n, për rjetin, e dim çfarë rjeti ndërkombëtar është, tashmë e rojtë Fehmi Lladrovci sikur sqaroi shumë gjëra. E tha, nuk pranojmë asgjë më pak se pavarësia, jemi të detyruar, nuk po luftojmë kundër civilëve. Shpreson që sërbet rinia të mos marrin pjesë në këtë luftë, mos detyrohen nga politika atëhershme. Kishte mesazhe të shumta brenda saj. Vërtet Fehmi Lladrovci i ka thënë gjërat ashtu siç janë, çuç kanë qenë atko. Vërtet ushtria shqiptare e Kosovës asnjëherë nuk e ka pasur qëllim civilin sërb, as gratë, as fëmijët, por uniformën e cila kishte ardhur në Kosovë, e cila kishte sjellë me veti vërtet gjera të trauma për qytetarën e këtij vendi. Në vrasjet, dhunimet, djegjet, kanë qenë të njohura për jo vetëm për opinionin e shqiptarëve të Kosovës. Unë mendoj që edhe ndërkombëtarët e kanë ditë saktë çka po ndodh në këtë vend. Kanëherë bashkia ndërkombëtare nuk ka dashur të kuptojë se çka po ndodh në Kosovë. Dhe cilat janë veprimet e policisë dhe ushtrisë serbe në Kosovë. Edhe nëse do të ndodhë ndërhyrja, tha do të ndodhë vonë, kur gjaku do të bëhet deri në gjumë. Absolut, unë mendoj që bashkia ndërkombëtare në provojën e saj që ka pasur edhe në Kroaci, edhe në Bosnë, unë mendoj që ka qenë evonuar. Me gjithat, ma mirë është një fjallë popullore, ma mirë vonë se heqë, se kur. Kështu që unë mendoj që ushtria shqiptare e Kosovës vërtet ka bërë luftë të drejtë. Ne nuk kemi asnjë rast të vrasjeve të grave të fëmijëve, siç e tha edhe miki jam sot heroi i Kumit. Vërtet ushtria shqiptare e Kosovës ka bërë luftë të drejtë. Dhe ne të gjithë mburemi me atë luftë që ka ndodhur. Ne nuk e kthejmë as nuk dojna me një përpasoja që ne i kemi pasë dhe do t'i kemi mrapa. Për ne dhe është shumë në rëndësi që Kosovë asët është të lirë. E di që ju mbetet, apo në mbetet shumë me punu për këtë venë, me gjithat është fatin i mirë që në generatët e reja po rritën pa atë dhunë që ne e kemi pritu. Dhe do t'a përmëndojnë këtë rëfimin, por dua dhe di se ndarja nga bashkëtutetarët nuk është e letë, sigurisht. Kur ishte momenti fundit kur ju jeni ndarë me Zotin Lladrovci? Unë kam pasur fatin që unë jam ndarë një natë për para. Unë kam shku në shpinë e agjës Tush me Nureddin Lushtakun. Agja Tush, baba i? I Fehmi Lladrovcit. Kemi shku atë natë, po mendoj ditën, kemi hangër drejt bashk, dhe Feha nga ka informu që nesër dhe të ketë, si mas gjitha gjosave, si mas informacioneve që ne e kishim, nesër dhe të ketë një fanzivë të modhe dhe dhe të ketë luftime vërtet tashpra. Ne kemi bisedu bashk me Fehmi Lladrovcin dhe Nureddin Lushtakun, po thuj se 7-8 orë. Dhe jemi morë vesh që ne mos të akshojmë atje pshatin tonë për kazin dhe atë pjesë në Skënderajnë,
kurse femiu mos tashën këtë pjesën e drenosit. Dhe ne kemi ik me nurën në shpi, dhe mas janë një orë gjysë, femija dhe Xhevë kanë ardhur në shpinë time në prekaz, jemi takuar edhe një herë, i kemi dhënë detyrat bashkë, dhe ai ka lëviz për në fshatin e tina, dhe unë kam mbetë në prekaz. Luftimet kanë qenë vërtet të jetë tashpra, ofanziva shtatore të njëtë si ofanziva me aronë që i ka ndodhë ushtrisht i mbarët Kosovës, dhe na kena morë informacione të ndryshme, jo vra, jo së vra, jo është ka liftën, sepse ofanziva ka gjatë dikun ka 3 ditë. Dhe di që jemi nisë me nurën, fadilin, zënunin, ka mundësi me harru dhe na i shoktemin, jemi nisë në fshatin Gradicë, ku kishim informacione që është babaj Fehmi Lladrovcit, sepse kishim marrë informacione të ndryshme, nuk e dishim në gjaren të sakt që ka ndodhë. Kemi shku në Gradicë, jemi pa me agentush, në kalon lojmin që Fehmi Lladrovci është vra, e kemi ngushlu, në ka përqafu, në mëndë në ka jep zemë realisht, që na të vazhdojnë e luftën, në mund, a gjatë është ka qenë një burë, vërtet, burë i madhë, ka qenë një vendosur, dhe asë një herë nuk është dërdu. Dhe kur i moret, kur e besuat që ndodhe e? Dhe e merë një telefonot nga Ramizi, nga Shqipëria, dhe a i kërkan që unë me një pjesë shokëve të mi, me shdo kusht të ndjerim i kërfumat. Po na e mësum, dhe mund, kërshkum, atë ditë kërshkum, apo atë notë kërshkum, sepse ka që notë kërë jemi shku, kërshkum të baba i Fehmis. Na fregojt në gjarjen, dhe mund se si ka ndodhë kejt, një ushtarat dy, dhe me di që ishin pështu për asaj lufte, asaj beteje, dhe na kanë rëfi në gjarjen komplet. Dhe ka qenë kërkesit, a gjestush që me shdo kusht zirë në kufumat, dhe ka qenë e vetëmi e dëshirë. Unë kam kërku që Nura dhe Fadili dhe Zënuni tikin për kazë, sepse kufumat ishen shumë ofër me pozicionet sërme. Nura dhe Fadili nuk kanë deshtë në nësë një mënyrë që të shkojnë po që të vinë me mu, edhe vëllavi Fehës, edhe vëllavi Xhevës, edhe ka qenë edhe një kushëri i Ramizit, apo i Basit Fehë, Sami Lladrovci. Nështë ka posë e tjerë, po që mu nuk më kujtuhet. Kemi shku, i kemi nëzirë kufomat, dhe mi ashtu si qështet, vërtet nuri, dhe mund kom posë rastin që ta shplëj, ta paloj, edhe ato dhe Xhevë, dhe Fatimin, dhe të tjerë, që nuk ka qenë realisht moment i letë për mu dhe për shukët i mi. Vërtet ka qenë një moment të tepër, sepse ushtria shtimtare Kosovës ka humbë një njeri, një ushtarak, një politikan, zotin, dhe për mu edhe së dështë mungese modë, apo mungese që i mungon këti venë. Kaliber, vërtet, i madhë. Pa dyshim, për të ka shumë lavdata, por e përmendëm ushtrinë shkrimtare të Kosovës dhe me ato qëfar është përbalur edhe pastaj, por edhe me ato qëfar përbalur të sëtë, zotë Lushtaku, nuk kemi se si të ikim teme se ditëve të fundit që është ndoshta tema më kryesore në Kosovë. Është tema për listat e veteranëve të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, interpretime, deklarime e etiketime të llojeve të ndryshme. Ju keni pasur përgjegjësi kozat lartë në ushtrinë shkrimtare të Kosovës. Dua ta di se cili është opinioni juaj për këtë listë. Unë kam pasur fatin e keq që gjatë përfilimit të listave kam qenë pak në Kosovë, po më nëjë pak jashtë dhe tani jam në Burgos. Unë mendoj që lista është e pa diskutueshme që është e fryrë, është me tal keq. Lista në total vetë? Po, në total po flasë. Vërtet është diçka e keqe që i ka ndodhë t'i veni. Dhe mendoj që
edhe komandante e zonave, edhe komandante e brigadave, edhe komandante e bataljoneve dhe togjeve kanë përgjegjësi ndaj ushtarëve të vërtetë të ushtrisë së Kosovës. Po si ta marrim vesh tash kush janë të vërtetët në gjithë këtë situatë? Jo, është e lehtë kjo. Domethënë edhe kur kam qenë komision, kam kërkuar që ne dalim në teren dhe dalim në çdo fshat. Ti rreshtojmë ushtarët e ushtrisë së ndarë Kosovës, dhe ata që nuk janë, nuk vinë, nuk bëhen rresht, në asnjë mënyrë. Edhe sot, nëse i thret pezon një komandant i batalionit, thotë hajde rreshtojmë kush janë pjesëtarët e qyqës, garantoj që ata që nuk janë ushtarë nuk bëhen rresht. E dinë që nuk janë ushtarë. Ne gjithë e dinë kush është ushtarë dhe kush nuk është ushtarë. Duke qenë se e dinë, atë pse ndodhi kështu? Po ai tash, kjo pse është një merë pikë pyetje, dhe mund. Unë e di që kjo që pëndohë me veteran të uqëpës në mund është të padrejtë. Po. Dhe më vjen kesh për ushtarëve vërtet, dhe më vjen kesh për një pjesë që i poshë në lista, si ushtarë të rajshëm, a një pjesë e modhe atyre di që i kanë qenë ushtarë vërtet ushtarë të ushtrisë të Kosovës. Ushtarë të mirë të ushtrisë të Kosovës. Sa, sigurisht që ju kanë kontaktuar shumë njerëz, por ndoshta këto ditë kanë qenë më intenzive për ju dhe për komandantët e tjerë në aspektin që ushtarët ju kanë kontaktuar për të parë se çfarë ndodh. Absolut, unë kam takime për pothuajse për çdo ditë në pjesëtarë të UÇK-s. Dhe gjithë e dim që një pjesë e tyre vërtet nuk janë ushtarë. Ata që janë ushtarë të rajshëm, ne gjithë i dim. Nuk është në e farë filozofie që me thonë, hajde, nuk pe dim kush ka qenë ushtarë. E dim, sakt e dim kush ka qenë ushtarë dhe kush jo. Duat ndalem konkretisht, në përgjithësia që keni pasur ju në zonën e Drenicës. Sa ushtarë ka pasur si pas jush zonën e Drenicës? Qëre, une, sakt, une e kam këgja probleme të thonë, tash, po e di që në një intervistimin gjatë luftës, pak para përfundimit luftës, e kam thonë dykon 5.300, nuk jemi sigur. Po me sigurit që incizimin ma tha sët një mikë, jam një gazetar që ka qenë në mund gjatë luftës. Hamiti është, Hamit tash më bjem në kam problem e me a thonë. Dhe unë po besoj që shpet kena me të apru edhe të incizuar atë pjesë. Po mos harro që një pjesë që ju ka shtu zonës operative Drenicës është ushtarë të ardhur nga atëhere Kufiri, dhe një pjesë e ushtarëve që unë edhe sot është e papranueshme, e aty në vendin gjatë rrët e që ka podive. Po, tash këtu i ka fajet ligji, apo si? Po, nëse ti referohesh ligjit, atëhere zonat operative të këti veni vërtet ishën me të pak ushtarë. Nëse ne e këshumë respektu ligjin e Qeverisë Kosovës. Ligji qartë të të ta që ka nikë një herën nga luftimet, ata janë vesh pjesë masë, nuk jenë pjesëtarë të UÇK-s. Atëre, asë që e kanë shumë Kosovën, herë pasër janë shumë, nuk jenë pak. Po, edhe ju thatë që keni pasur diku 5.300, 5.200, menoni që kanë qenë. Nuk jam i sakë. Po, për afërsisht, por që kur dolen listat, dolen që janë bitë 8.000 e zonën të uaj. E thash që një pjesë e këtyne ushtarëve që kanë qenë në për pjesë tjera të Kosovës, e kanë rritë numërin e pjesëtarëve të Kosovës. A janë veterana, nuk janë? Kjo është qështja, tash ata që janë? Ata që janë veterana i dim gjithë, ata që nuk janë veterana i dim. I dinë me emën dhe në djemën, no. Sa janë që nuk e meritojnë këtë status dhe që e kanë në zonën të uaj? Unë nuk e di, nëse unë e hi emënave, nështë ta nuk kam mundësimi një gjithë ushtarë, e kam pa mundurën. Po pjesën matë më aty në njerëz dhe një. Këto listat që u publikuan, zotë Lushtaku, ke parë aty njerëz që me të vërtit s'janë veteran? Po, bëne, po. Po pëllot bëli. Pëllot? Po. Më shumë që s'janë apo që janë? Jo, më shumë ka posë që nuk janë se sot që janë. Po ka posë edhe ushtarë shumë, dhe më që kanë qenë ushtarë, edhe mërkesh është një elmija, dhe më në vërtit një ushtarë shumë i mirë i ushtishtin dorët Kosovës, edhe dhe mënë, djali kërë ka po vetën, dhe mënë, në listën e ushtarëve të remë, dhe mënë, është shokur alishtë.
dhe më vjen keq për ushtarët të vërtetë të ushtrisë ndërtuar të Kosovës. Sepse nuk na ka dresh që ne të futim ata që nuk kanë qenë pjesëtarë të QK-s. Ju thoni që keni parë kogja shumë të tillë që janë në lista që se kanë merituar të jenë ushtarë të QK-s. Por është bërë kjo edhe kogja si problem, zotë Lushtaku, si ta zgjidhim këtë çështje sepse po flasim për mira e mira njerëz. Po unë, nëse ka vullnet politik dhe vullnet moral nga komendante zonave, që fillojmë nga e para, unë besoj që ky problem zgjidhet shumë shpejt. Mund të zgjidhet shumë shpejt? Po. Nëse ka, nëse ka vullnet. Riverifikim të krejt procesit apo si? Po Gjupre nuk kena nevoj. Ne dim, dhe mund, ne morëm listat, i thirëm komendante togjeve, brigadave, tajtët bataljoneve dhe dim. Kush është ushtar, kush është. Dhe vënë, komendanti të ugët i din, nuk ka shumë ushtar. Ne ka ditë sakt, janë listat, akume janë listat. Në bazë e këtyre listave dhe në bazë përvojës tuaj, zotë Lushtaku, kam këtë pyetje në fundit. Sa mendoni ju, sa besoni ju, që kanë qenë ushtar të UÇK-së gjatë lutjes? Jo, nuk guxoj me dhon, nuk guxoj me dhon shifër, do më nështë pa drejtë, unë guxoj me fol vetëm për zonë operative të Dronicës. Për të tjerat, sepse ka interpretimi janë 15.700. Po jo, nuk e kam atë drejtë me fol për zonë operative tjera. Dhe Lushtaku, falenderit shumë që ishe sot në studion e emisionit Imazh. Falenderit edhe ju. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit, do të ketë marketing dhe promo, në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja Ida Gashi. Takohemi nesër në orën 17:15. Qëndroni me ne.